Ja fundit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoxhë nderuar, a është e sakt me u fal me dy niyete kur marrën abdes dhe hym në xhami dhe i falim 2 rekate, por me 2 niyete? Allahu të shpërbleft. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Është e sakt me i fal me 2 niyete nëse namazet janë sunete. Kurse me i bë farzët me i bashkue 2 me një niyet nuk lejohet. Edhe nuk lejohet me bashku me një niyet farzin me sunetin. Thënë lejohet me i fal një namaz me 2 niyete nëse është sunet. Për shembull, ka thirr ezani sabat, se në pyetjen e kaluar për namazin e sabat, dikush ma ka përmend se çish me fal sunetin para se me ikua sabat, kërkosh po thon me fal sunetin para se me ikua. Sunetin e fal pas se ikua. Nëse ka ikua sabat, u thirr ezani dhe dikush vjen në xhami, dhe kur vjen xhami është koha me fal 2 rekate namaz sunet sabat. Njëtën kohë mi bën niyet edhe për tehiyetul mesjid, përshëndetje xhamis bën. Është e qartë? Do thonë me fal me një niyet përshëndetje për xhamin edhe namaz sunet në sabat lejohet. Ose sunet në sabat edhe ata që është mes sezonit të ikametit. Por përfundimisht themi se sunetet me bashkuar me 2 niyete për një vepër lejohet, nuk lejohet me bashku farzët, as nuk lejohet me bashku sunetin me farz. Wallahu a'lam.